Mirëmëngjes dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Mirë se vë takohemi edhe sot në këtë ditë të diel, vikende, në emisionin 2-det, ku Katrina Mikushnica do t'ju shoqëroj gjatë minutave në vazhdim. Shpresoj që kafet i keni pi ose jeni duke i pi dhe duke na ndjekur neve. Mos e largoni kanalin se keni një emision mjaft të këndshëm edhe sot me mysafir interesant, me muzikë për mu disponu, po dhe me histori interesante. Pa unë burko, po e filloj emisionin mysafirin e parë. Së tëftuare kam një vendosje time, e cila si një grua që është, është një grua shambull për gjithë një vajzat e reja, se si duhet të ndjekur rrugën e drejt, se si duhet të punuar, është Gjevahire Izmoku. Mirë se i rrë doshur. Mirë se gjitha, Kaltrin, me duha që pëmpret me qaj, se neve në kanë kan gjithë këtë par humori me gjimima tregon, me qaj. Se s'ju tregon gjithë që qaj në pina në në mëngjes dhe në mbromje. Kam qenë që të studio me bufin, edhe më patë prit me gjimima qaj, dhe më thonë në konë një par humori. Bufi ko ka të regu ma i shkath këtë rast. A mo ka qenë mbromje, kështu që për mëngjes mirë është kafja, falinderit shumë. Që sa jom të jo prit këtë ftesë, Kaltrin? Gjeva ata për ndryshe, Kaltrin, emisionin e për cili, edhe me Gjevën zakonisht kur kemi dalje, kur shkojna për kafe, për me dreku dikon, bisedat me ta jenë të pafundme, tregon historitë të ndryshme, besa mu më frymëzon, shumë më inspiron, se si nuk duhet hequr dorë nga puna, nga edhe pse jena gro, nga andrat që i kemi si fmi, për ma shumë e kina zgjidh me Gjevën një tem relaksuse për me bisedu për kohrat të vjetra, ku Gjeva ka qenë edhe gazetare në kohrat më të vështira Gjevë. Realisht, Kaltrin, këtu folë, ti unë e të me ndu, dhe me thonë, unë e ti e ki fillu një botë matë bukur me ushtru profesionin e gazetaris, e unë e pa ta fillu prej represionit sërbë, do ashtë këtë dikush prej këshillit për mbrojtje lirive drejtat njeriut, mi marë si obligim e raportu për ngjarjet që ndodhin në për rajone. Gjatë për vështre, gjatë luftës, është fjala po. Për vështre e mora unat përgjithsi. Edhe ishtë me të vërtet shumë e ranë, sepse kishim e raportu për njerëz vdekur, të masakrum, të raun, do me thonë, asë një lajmë nuk ishi mirë. Që u transmitoj ke përmes një radio, se përmes radioniste ne, do me thonë është ndëgjun në krejtë Evropën, po, gjatë luftës. Pastaj vazhdova edhe vitin e parë dhe nga dalve që futa në botën e administratës publike, nga dal dale prej botës kulturës, gazetarisë, në politikë. Edhe... Prej që të mojnë men, nuk në alë shkurë. Besoj... Qështë ka filloa në drajote, Gjim? Une kam, jam poete, me shpirtë kështu kryuse. Dhe, vetëm se kom dasht interesin të mirat publike, kom dasht me bo diçka që nuk përfitoj veqëm, po krejt publiko. Jom përfshi si fëmi në aktivitete. Prej poezis, artit, e orve letrarat, gjata në vështre, mbile e kom pas një dit një postim, a kishit një shok, një poezi, të recitu për Isuf Grëvalën, në atë kohë, wow, nëse ki bo një shka... Po flasim 17, 18, 19, 20. Masa ne i bona botimin e part të librit më poezi, edhe në nxonin situata e luftës, gazetaria, filloj aty, edhe në fund përfundova me doktoraturë prapë në gazetari, në komunikim shkenca. Urime, për ndryshe, është një, pësem, një drejtim i ri në Kosovë, saj përket doktoraturës në lamine gazetarisë dhe media? Realisht, une kur e kam regjistru në Universitetin Shtetëror Tiranës, nuk ka pas program doktoral këtur në Kosovë, tek ne. Mirë po, pasën e imbasi që e regjistruva unë, u bua dhe këtë programi. Tash, une kam bjull vitin e kalum, edhe ka qenë një andër. Po, shumë interesant, shpesh të spjegoj, kur jam regjistru për herë të parë në fakultet, atëre kemi pas me shkrim provimin, basi e kaloj shumë me shkrim, hyshëm në, unë në filologi kom shku, në letërsi edhe në gjurë. Edhe tu kalu aty, isha në zyre ku e majshëm në testin, ka qenë në shkru me profesorat doktor Sali Bashota, edhe Osman Gashi, ata dy na intervistojshim profesorat doktor, edhe ma ta me ndua, është të mundën e herë unë me pas që titullat, në qa du të me bo njerë në jetë. Wow. Edhe gjatë jetës, e të jaket e mija shumë ndryshun. Dhe më thonë, filova me program doktoraturis edhe meta pak ma gjatë, se politika e nga dalësoj kështë proces. U duf ke shumë më marë me aktivitete që përfshirën edhe përfshirën fizike edhe është shumë e pamundur me ulltu. Me gjithat, nuk u nala. Mirë po, gjithëherë, sa arë kom bisedu me babën për shambull, kom të regu në aktivitet politik, e bonëm qitë legja, që ta asë njerës që ka do kemi aftushme, mirë, fejke veç vazhdoja, atje ku e ke lonë, se që atë pjesë të dush me vazhdu me kry. Ajo ka qenë andra jote, pikrish të ke shqitullin doktor. Po, ngritja akademike edhe ka qenë normalisht një synim, edhe andrat e mija në kuadrë që sajnë ajo në përfshi, po aspektin profesional nuk e kom do asë gjatë përfacimit politik. Shumë a shumë jëmë koncentru që me pas përfacim profesional edhe kry gjonat që a i kom bo,
jam nis prej kompetencave të cilat une i kam. Dhe më thonë, mi njovë gjanat me qenë kompetente, me veprun qa drejtim, pra si marrë me ekonomi, se si jam kompetente, po me fushën e media, me legislacionin e media, ndryshimet e ligjeve në media, realisht qeverisin lokale, fushën e administratës publike, fushë të cilat edhe i ligjeroj, për një 10 vite, si ligjëruse në... Gjithë nalëm e pak të pjesa e politikës, si grua, si një nane përkushtume që je, sa ka qenë për ty e vështirë të jesh pjesë e politikës në Kosovë, me qenë se jo rallëherë shohim në për debate, në për kuvend, sidomos ofendimin e grave që janë atë, për mua shumë e dhemshme, për derisa adim që shumica kam fëmi, dhe fëmijët e tyre ndjekin ato seanca, sa ka qenë për ty e vështirë të mbijetosh këtyne situatave? Po nuk mundesh me përjashtu. Gjithmonë familje tona, kur përfshien agenda politike, nuk janë rahat, Kaltrin, sepse mundesh të jesë rrugës me kalu, veç pëse i takon një subjekti tjetër, diku nasi pëlqen. Dhe që kjo është dalimi që e ka elita politike për i kulturore. Elita kulturore adhurohet për këtë masav. Politika, elita politikës, dhe më thonë, e ka veç një pjesë. E pjesë atjetër gjithë është pak një rivalitet edhe armitësi besa që si shdosh me kanë. Jo mundu me rujt diskursin e pastër, kur mës me pas ofendime që të i kalojnë aspektin edhe kodin etik, dhe më thonë që së përfshien kategori morale asese, besoj që mendoj që ja kom arritë, sepse kom meqin e përkrejt subjekti politike, edhe nuk është e letë me qenë, për arsye që Kaltrin të na 20 vite pas lufte, normalisht që adhe ashtu s'kena qenë heç zhvillum edhe na shkatroj lufta shumë, edhe zhvillimi ekonomik shkoj pak një hapë ma të gadal shumë, të qenë që nevojat kanë qenë shumë pëdhaja, mungesa hapjës vendeve të punës, politika o po si mjetë, instrument që arrinë njëzit me gjithë një interes. Edhe në këtë drejtim në shohin si të mundur të në pa në si ftyra publike, se cili e ka mendu e mendonë si një pjesë mundësis për me arrit një interes vetën personal. Që tu atakohen ato që ti s'ki mundësi edhe një është i përkesh. Kërkesa atyre me qindra, sa nana, sa vajza e rejtë, më thonë sa djemë të ri që kërkojnë me gjithë një mundësi pune, edhe drejtuon për gjana nështë ta që edhe si e hiqë kompetente. Për shambull, mu më ka ndodhë, më më thonë, a mundesh me shty me gutë operacionin, sepse na kanë thoma s'ni mujë, dy mujë, na nuk kena ko me prid, ata normalisht që është ty dhe dhemë, dishka se ata jenë familjarë, ata janë një vetën, ku me gjithë një derë me trokitë. Unë jam mundu me bartë këtë adresë ku ka qenë e mundur dhe më thonë me qenë atë. Jo gjithërë ja ku marritë, sepse nuk ja arrinë korë, mirë po kështu e një përgjithsi edhe besoj që jëmë përgjithatë në deputetve, ishtë deputetve që... Për dhe sa ke qenë kuven, kena mujtë me të pa shpesh të foltorja, kështu që për shumë problematika, shumë, sidomës të flasim tash, mos të bohemi lokalist, po se cili mundohet së pari të regulon vendin e vetë, aty ku jeton ambienti, ku jeton, pastaj dhe të zgjerohet një farë forme në të gjitha qytetet, je mundu gjithdoher të dërgësh zërin e atyre që s'kam pas mundësi në foltorën e kuvendit, saj përket edhe rrugve të fshatrave të ndryshme cilat veç së dikëzojnë qëtëtartë dhe vëzisin vetura. Falënderit, Kaltrin. Ligjet të cilat buon brenda kuvendit janë materializuar në të mira publik për krejt qëtëtartë, krejt Kosovën. Mirë po, une pata pas fatin për 8 vite me qenë vetë një deputete e Komunës Vështres për kësë subjekte politike. Vitin e kalum kanë qenë tre përfaqësues, por une se e vetë mja unë isha shumë e përgjegjshme që unë duhet me bo veçanërisht për komunitetin e Vështres, sepse s'kish përfaqësim heq. Këtë drejtim, jam shumë e lumtur që kom arrit me pas tani edhe për krahin e deputetëve të tjerë, se s'kisha mujt vetë, janë dëgjona që s'mundesh me bo vetë. Po mjafton dikush ta ngri zërin për një problem që të tjerë pastaj mundohen. Nëse ti i bind ata që është mirën e interesit qytetarëve, ata bashkan gjitën. Mbrëm kom qenë i fshat, është fshati Mialeç, është kogjan alt, atje në dentin që ka vitë të ngjit. Po që se di. Edhe unë iva shumë mirë se kalova në për rrugën që kom amandamentu vetë, edhe është rruga që i përthekon 18 fshatra, për cilën jam shumë krenare që kom arrit gjatë mandatit të fundit si deputete me realizu. Po e din që të tarte ati vende, janë të dishëm. Në stopë më shkrujnë edhe në rjetë sociale dhe falenderime edhe më bo më prisht në isa ndikon, me ndoj që unë duhet më marrë më shkrujnë, më dhe nuk e kam bo mirë bashkëtu, po. Tu të atërgu fotografi në rrugës. Ajo është një pjesë e vogël, na kena obligime shumë për krejt qytetarët e Republikës Kosovës. Veçanërisht, kena mungesa të përkraja ende, vajzave dhe grave. Nuk është politika e letë asë për burra në Kosovë, po për ne është edhe me fështirë, sepse komuniteti që masë shumë t'i ka nevoj, që është ma indishëm, vajzat edhe gratë e reja, që e kërkojnë një mundësi. Mirë po,
ka ende dekaltrin kategori të grave, të cilat kanë hjek e kanë vujt gjatë luftës edhe nuk i kanë të drejta të realizume, sepse kena vujt vetëm një pjesë me realizu, po jo krejt. Unë jam këtu marë konkretisht me gratë që janë gratë e martirëve kryofamiliare. Do më thonë, është një projekt legë që u metë në gjysë, synimi jam është që në mandatin e ardhshëm me jetë me këtë legë. Pra, gratë të cilat janë kryofamiliare që u kanë vrarë burrat martirë në luftë, ato e kanë një status financiar shumë tolt. Duhet më ndresh me legë, pra nuk i takojnë kategorive të përgjeshme sociale, sepse nuk është njëjtë si një ndihmë sociale që e merë një gru që s'ka punu kur, si një nonë e cila i ka rritë fëmit e me 168 euro dash me përballu, sot ata janë rritë. Shumë shumë e vogël për ta mbajtur një familje. Është një projekt për cilin jam të punu edhe në bashkëpunim me zyren për personat zhdukur edhe viktima, që kjo do të materializohet në legjë të veçantë. Dhe kjo gjatë mandatit tashëm, unë do të mirem kryesisht me këtë punë. Okay, me nonat. Ka ra mu taku me këto gra, si kanë hallet gjev, me qenë se i vazhdimisht në teren dhe të për cilë që një kohë gjatë. Kaltrin është interesant, ka njëherë na i ngutemi ndo procese, sepse jeta ta bën dinamika, është asisoj që pikrisht unë e duhet me thonë publikisht, në vështre e kërkova me taku kryetarin e qiti komunitetit grave që janë martirëve. Është Vildane Mulaku, një zonjë që i ka dhonë shumë kësaj pjese. Mirë po, ndodhi diçka shumë interesante. Do të thonë, unë e mora një kritikë për asaj. Tha, për na takonin ko fëshatash. Mirë po, a e dini që na nuk e kemi të regullume që status, sa parët i marëm, sa qaq pak mjeti financiare i marëm si kategori, sepse kryesisht jena fokusu të kategorit e luftës, mirë po të pjesa e familjeve dëshmore e veteranve, që edhe ata ka nevoj e ndë shumë e fëqizu. Mirë po keq janë vetë këto, pjesa e martirëve, të cilët e marën që ajo ka qenë një pjesht një kompenzim shumë modest. Mirë që ndodhi kjo, me qatë kritikë unë e mora ligjin, edhe shqyqova, ligji ka mbetë në sirtarë, kur prishet kuvendi, kur legislatura që s'funksionon, ligjet të cilat janë procedura të kthehen prej fillimit. Pra, duhet prej fillimit më maraj ligj, më regullu statusi e kryefamiliarve që janë kryesisht nana po ka dhe babalarë, sepse ka që ju kanë vra dhe gratë. Mirë po në Kosovë janë mbi 5.000 gra që janë kryefamiliare. Na e dim që i kena mbi 12.000 viktima civile me mira dëshmorë, por qëto që kanë betë nana, dhe me thonë që i kanë rritë fmit mas lufte, po tash edhe janë rritë fmija, po kanë ato nevoja, sepse tash mbetë e një moshë që është e fështirë dhe me punu, edhe mi marë dikush në punë, ka pritur që s'kanë edhe përgaditje, hiqarësimore, profesionale. Pra, kjo është misioni jam, jetësore dhe politik në mandatin e arshëm. E kemi disi obligim, Gjev, mos t'i arrojmë këto kategori cilat, se cili i kemi, mos t'i pasë shumë në familje, i kemi në rreth, në shoqëri, cilët me një shumë aq modeste, e dim gjithë që është pa mundur me përballu një muaj, sidomos kur ke fëmijët rriten janë në shkolla për t'i shkolluar, për t'i dhënë kërkesave tyre përgjigje. Ambicjet e ke pa, ambicjet e njerit shkojnë të rritë, në çdo kategori, do më thonë. Mirë po, kryesisht e këto problemi ka qenë që ne e dina që shë kemë qështjen edhe për shambull strehimet familjarë. Plot mas luftë e kanë jetu në bashkësi familjare. Ata fëmija në rritë, ashtë janë bo për martesë dhe unë e pa ta fillu e legislaturën e fundit një projekt qende sociale. E vetë mja komuna e vështërës nuk ka pasë në Kosovë, nuk ka endi një, nuk ka ndërtesat për familje që janë pakun mbi kry. Por edhe për që ta krye familjarët e cilët kanë betë gjatë luftës, janë rritë ata, sot e kanë kryu familje dhe nuk e kanë një mundësi me bleni shpijës e një banesë. Unë e arrita me nëzirë dy amandamentet fuqeshme që arrinë 1 milion euro. Mirë po, u preshë kuvendi dhe kështë legislaturë nuk funksionoj. Unë besoj që ka me vazhdu prapë, sepse ka plot familje të cilat nuk kanë një kolë në vetin bikrosion me qëra, ose jetojnë të do tafrëm, ose janë rritë ata fëmi që kanë vetë jetemi, janë rritë sot jenë botë 30 vjeqarë, edhe s'kanë mundësi me boas një familje me kriju se s'kanë kolë në bikry. Pra, sak të di fokusin ku po dalë, edhe që amoj me bo. Po këtu nevojitet edhe për kraja, e nivellit lokal. Pra te e njëse i ndicon, qeveria të ndimon, por duhet pak me marë pjesë dhe komuna. Fatkisisht, unë e mandatin e kalumë nuk e gjitha shumë për krajnë, për shpresoj që vinë ato vedisu edhe kërsiena bash një parti, duhet me bash punu për interesin që është maj madhë. Edhe mos me mendu që në ashtë api bjetë kësoj më livdu që pe krymë këtë projekt edhe hajtë mos të ndimoj. Unë e ka me kërku bash punimin e krej grupe politike. Kur ka diçka që s'ka të bëj me një parti, po ka të bëj me interesin e qytetarëve që i takojnë pa dalim këtë grupeve, ku dënë ata me qëndru, po statusi i tina është i veçantë, sepse ka përjetu në gjare të mërshme në luft, ka unë familjarë,
e tjerë. Pra që kjo është prafë se shërë. Se po drejtona kështu me qenë se dhe një feme, sa është e letë për ty mi përbalu gjithë këto hallet, njerëzë me qenë se shumica, më stem shumica, ankohën e gjenet dhe vetë si një lloj dere për t'i ndihmuar, dikojna, cilat janë ato nevojat më të shpeshta cilat qytetarët e Kosovës ballafaqohen zakonisht, ose problemet cilat qytetarët e Kosovës ballafaqohen? Po kuptohet, Katrina, e kem, unë e thamë është kanceri shëshërisë tonës, mungesa e vendeve të punës, do më thonë që kjo të bënë më një mas keshti. Tu e pas si na, me të vërtit, nuk kena pas një farë stabiliteti politik mas shkollës pavarësisë dhe nuk kena funksionu edhe nashta dhe si opozita në mënyrë shumë konstruktive. Ja nisin me hezitu ndërmarësit nga jashtë mund të them nga Evropa e tuti për me investu. Mungesa e vendeve të punës qoftë edhe në sektorin privat, sepse shtetet demokratike duhet më zhvillu në sektor privat. Krejt njerëzit e kanë synim e gjithë një vend pune në sektor publik. Pra shumë e letë mendojnë me siguru një vend pune dhe normal nga gjenjë njeve tani si target që me arri dhe që atë. Realiteti është në Kosovë ka pak vende mundësi në vende pune në sektor publik. Ose duhet me vdek dikush, ose duhet me dalë dikush penzion me liru, sepse na jena me numër banorëve pak, kështu që na duhet me punu shumë me fuqizu sektorin privat. Me ju ndimu këtyne ndërmarzve që me qelë shumë vende, edhe mi au bot mundur me operu pak ma letë, këta me u kujdes pak ma shumë për punëtorë në sektorin privat. Me sa kushtet, po, mi au bot këtyne, po, edhe këta me pas kujdes që që trajtojnë punëtorë në sektorin privat. Na ende ka muna taksista që mankohen kër hypin taksi, ja vepin paret kesh pagesat. Sinqerisht, ka shumë nevoj me marë dhe me ligjë, edhe me pronarë që i majnë këto agjensi, dhe më thonë që janë të taksive. Mirë po edhe punëtorët në ndërmarje, zakonisht femrat janë për shembull në për supermarketet mëdha, është një pak shumë e vogël, trajtimi nuk është i mirë. Me qito krejt, mendoj që ka mundësi me rregullu, tu i ndreq, tu i përmisu pak aktet ligjore, edhe tu monitoru pak ma shumë. Kur jemi të sektori privat dhe të gratë e vajzat në shumicin e rastëve, sidomos markete, kom edhe shoqet që punojnë, ankesat e tyre të shpeshta kanë qenë pushimi i leonisë edhe shtatzania, një problematikë që nuk duhet me qenë, duhet me qenë një loj kohë e cilën ajo grua ka lënë me shumë dëshire, me shumë qef, të na gratë e ka një farë stresi se si kanë mi të regu punë dhënsit se janë shtatë zonë. Bugjeti i vogël, Kaltrin, e bënë që për shambull qeveria me pas jo të mundër që mi aplëcu që të bugjetin asaj ndërmarje e cila është private, sektor privat, edhe elshon në përshem të lindjes një gru. Pra nuk ka mundësi me aplësu edhe asë njëri nuk është i interesum si ta merë vesh që një gru është, do më thonë, që është me thonë, në fatim e lindjes, veta, lindjes, pleshmëris në periud, nuk kanë qef as me punësu. Ose i marën bi 20, ose shumë të reja që nuk e kanë njës me kryu halo familje, sepse ata nuk i ndimon shtetit s'ka mundësi bugjet, mi dhonë aty një pjesë pagës, edhe kështu e gjenë metodin matë letë me evitu që të problem. Qësë edhe kjo është problematikë që ka nevoj më regullu me ligjë, po na këto është krejtë në pytje edhe sa bugjeti e arritë me, sepse nuk krejtë që të dojnë bëllu me bugjet. Gjithë po më interesonë të në këto vite karierë, atë ka ndonë në njerë me thonu lodha, edhe po heko dorë, ose prej politikës, ose prej universitetit. Plotë momente, kështu do të me kanë shumë real, ka ndodhë që këmë thonë, o, jom lodhë, edhe s'po du ma, do me thonë, po pëdu me bodi shka shumë të letë, mirë po, këto i ndodhë se cili njerët, edhe nuk mundet kërkush me thonë që ka momente që të dëshpëro është tu, di shka së të jetë që to, po duhet me gjithë vullnetin edhe unë për vetë i gjithë e kom gjithë. Nëse e kom pa që kjo rrugë që është e mbyllë, e kom gjithë një rrugë, njënaj edhe kom deportu. Pra edhe kur dëshpërojme, është një mesaj për femna, e shumë që diçka s'po jetë që shpëdojna, veç duhet pak me pushu edhe me marë energji të reja dhe me vazhdu, sepse s'ka punë për cële nuk mundu me arritë. Veç vynë vullnet edhe mos më dërzu. Nuk ka më dërzu, ka njerë bërë edhe me qajtë, edhe mu ljodhë, edhe mu anku me thonë, diçka së është në regullë me mu, mirë po, të njesën më mëngjes duhet më qu e fresh edhe më janisë prej fillimit edhe munu me bëgjë. Hajde, unë e mora energjinë sot prej gjeva se do. Të më thonë që edhe unë ka momente që jam dëshpëru edhe ka momente që komendu që s'po funksionan, që diçka së është në regullë, por shumë, ma pak jenë kohën që to se sa vullneti me bëgjë diçka të mirë. Prej që qona mëngjes, gjithë se se qona me një agent që e di ku e ka epilogën. Edhe kër vjen mbramja, e këshyri, unë në mëngjes jam shumë disponem, jam njeri mëngjesit. Por mbrami tani ndodhë që su plesu agenda që shë e kumdash, janë njësi pak bona vetën e qënta, mëngjesi fillon prapi mirë,
të vim pak pushim për me marrë vetën. Po, absolutisht. Dashur, faleminderit shumë. Sot që ishe pjesë emisionit 2 ditë, ishte knaqësi. Inshallah se kena ngarku fort se e dilën njerëzit me plot këto gjëra, me gjithatë unë po gëzona që i ndajta do momente shumë bukura me ty. Po ashtu kum pas shef moti me kom bashkë në emision. Të më imensi vogël. Disha këto historik, kisha qef mi ndi edhe shikuesit e emisionit tim 2 ditë, prandaj edhe të ftova. Ti të folën ala me ndesha shumë të vogël me do kaçurrela me do, kështu që edhe unë gjithë kom pas ëndër gjim me dal televizion si ti që ke pas ëndër me pas emrin para emrit doktoraturën. Absolutisht. Suksese dhe i uroj një diell të mirë ata që po na shiqojnë krejt. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Mirë të dashur, erdhi koha për sonin e parë për ditën e sotme që ka përgatitur kolega jonë Saranda Vraniçi, pastaj do të themi pra këtu në studio.